Princi i Lumtur nga Oscar Wilde, përkthyer nga Albana volumi. Mbi një kolon që ngrihej lart në qendër të qytetit, qëndronte me madhështi statuja e Princit të Lumtur. Ishte i mbështjellë me shtresë të holl ari, dy safir të ndritshëm i ndërshonin sytë e bukur, dhe një rubin i madh i kuq shkëlqente në dorezën e shpatës së tij. Të gjitha adhuronin Princin e Lumtur. A i ka krenarin e një këndezi, thoshte këshilltari i kryebashkiakut të qytetit, cili të shonte të kishte një reputacion për shije të rafinuara artistike. Dhe pastaj, kur kishte frikë se mos e merrnin për një njeri jo dhe aq praktik, shtonte: "Po nuk është dash i nevojshëm, e pse duhet rriaj aty?" "Po ti pse nuk bësh si Princi i Lumtur?" e pyeste një nën që kalonte andej pari fëmijën e vet, i cili po qante për hënën. "E sheh? Princi i Lumtur nuk qanë për asgjë." "Sa mirë që të paktën dikush në këtë botë është i lumtur," mërmëriti një burr i cili po shikonte zhgënjur statujën e mrekullueshme. Po ashtu dhe fëmijët që po dilnin nga kisha, të veshur me pelerinat e kuqe të çelta dhe me jakët e tyre të bardha, të gjithë njerëzit thanë me admirim: "Oh, ai duket si një engjëll." Dhe profesori matematikës që po ecte mbrityr i apriti: "Po ju nga e dini? Keni parë ndonjëherë engjëll ju?" "Po, i kemi parë në ëndër," ju përgjigjen fëmijët. Profesori matematikës, i cili ishte një njeri logjikës, ngriti vetulla duke parë fëmijët, sepse nuk i pëlqente ideja që fëmijët të ëndërronin. Një natë mbi qytet fluturoi një dallëndyshe e vogël, miqtë e së cilës ishin larguar 6 javë më parë në Egjipt. Ajo vetë nuk ishte larguar sepse kishte rënë në dashuri me një lule. E kishte njohur lulen pranverë kur kishte fluturuar pranë një lumi, duke ndjekur një flutur. Dhe kishte ma gjepsur e qumë beli sa i holë, sa kishte ndalur t'i fliste. "A mund të dashuroj ty?" i tha dallëndyshi lules. Por lulja e goditi me petale dhe ja ktheu shpinën. Megjithatë, dallëndyshja fluturoi rreth saj duke prekur sipërfaqen e ujit me krahët e saj e duke krijuar rrahë të ndritshëm uji rreth dashurisë së saj. Kështu, lidhja e tyre vazhdoi gjatë gjithë verës. Sa lidhje çuditshme, si që ronin dëllënjushe dhe tjera. Ajo s'është e pasur, për ka kaq shumë lidhje, dhe në të vërtet, lule ishte rrethuar nga plot adhuruës të tjerë. Pastaj erdhi vjeshta, dhe gjithsoj ishte u larguar, por dëllënjushe e dëshëruar në beti vetëm, dhe ashtu e vetmuar, filloj të lodhe nga dëshuria për lulen. "Ajo nuk më flet fare," filloj të mendoj dëllënjushe. "Kam frikë se është si koket, gjithmonë duke flirtuar me herën." Dhe me të vërtet lulja lëviste gjithmonë shumë hareshëm me ritmin e fladit të erës. Dëllëndyshja vazhdoj me inat: "Nuk është tjetër veç se një shpiake, kurse mua me pëlqen të uhtoj dhe natyrisht edhe shoqësimet e ardhshme duhet i pëlqej udhtimi. A dëshon të vesh me mua të largohemi që këtu?" i kërkoj më në fund lulës. Por ajo, duke qënë shumë e lidhur me rënjët e veta, tu një kokë në shenjë muhimi. "Ti më kesh përfillur mua gjatë gjithsaj vere," tha më në fund dëllëndyshja. "Do ikit e piramidat." "Lëm të mirë," tha zoku dhe fluturoi lart në qiell. Fluturoi e fluturoi gjatë gjithë ditës dhe kur ra nata arriti në qytet. "Ku të sëstre," mendoi. "Shpresoj që qyteti të ketë vend mjaftueshëm për mua." Pastaj zum syt statuën e princit mbi kolonën e lartë. "O, ja aty do rri," tha ajo. "Duket vend i mirë, plot ajër të pastër." Kështu zogura atu a dal nga dal për në këmëve të princit të lumëtër. "O, sa mirë, kam edhe dhomë në gjumit të artë për shprit e letë me vete, ndërko që po bëj gatit flinte, por sa po struku kokën në flatrën e ti, një pike madhe ujë rambite." "O, sa e çuditshme," përtiti. "Nuk ka asre në qjellë, në ata shkajt e këthjellët dhe ju e të shtrisin në qjellë, po po bishi?" "E po moti këtu në verit e ropës është i të mërshu." Sa po mbaroi mendimin, një pikë tjetër ramita. "E po gjithë kjo statuj nuk mund ka të mstrehoj nga shiu? Me duhet gjenë në një oxhak diku." Dhe vendosi të largohej, por para se të niste fluturimin, era dhe një pikë tre. Zogu ngriti kokën dhe çfarë të shihte. Sytë e bukur të princit lumtur ishin mbushur me lotë, dhe lotët të rrithnin si roke në faqet e tij të arta. Ftyra e tij dukej aq e bukur në dritën e hënës, sa zoku i erdhi keq për të. "Kush je ti?" e pyeti. "Jam princi i lumtur." "Po pse qan atëherë nëse je i lumtur?"
Gati u mbyta këtu poshtë në rrotat e tua. Statui u përgjegje trishtuar. Kur isha e gjallë, kisha zemër njeriu. As që dija çfarë ishin lotët, sepse jetoja në pllatin Sansusi, a e di? Është pllati i mbretit Frederik. Aty ku asnjë telash nuk lejohet hy. Gjatë ditës luaj e gëzoje me miqtë e mi në pallatin e oborrit. Dhe në mbrëmje, isha unë ai që drejton të vallëzimin hollin madhështor të pallatit. Rreth kopshtit ngrihej një mur i lartë, por unë kur nuk doja të dija se çfarë kishte për te. Sepse për mua ajo që më rrethonte ishte shumë e bukur se çdo gjë tjetër që ishte atje jashtë. Këshilltarët e mi më thrisnin princi i lumtur, sepse me të vërtetë nëse kënaqësia mund quhet lumturi, atëherë unë po që isha i lumtur. E kështu jetova gjithë jetën time deri sa më në fund vdiqja. Dhe tani më kanë vendosur kaq lart sa që mund të shoh me sytë e mi gjithë shëmtinë dhe fatin e keq të qytetit tim. Dhe edhe pse zemra ime është prej bronzi, e kam të pamundur t'i ndal lotët. Çfar? A nuk është gjitha prej ari? Po shpëriti të ndyshja në heshtje, sepse nuk deshi ta lëndon të princin. Atjetej, vazhdoj statuja me jizët ullë të melodios, atje largë ndodhet një shtëpi e varfër. Për mes një drejtare të hapur unë mund shoh një gruat ullur pranë tavolinës. Fytyra e saj është e dobët dhe e plakur, duart e saj të ashpra, dhe gishtat e saj janë të lënduara nga të shpuara të gjilpërës me cilën ajo punon gjithë ditën. Ajo është ense dhe pothuaj një fustan prej sateni të cilin do ta vesh shoqëruesja e mbretëreshës në ballon e radhës në pallatin tim. Tek shtrati në mes të dhomës së enses shtrihet djali i saj që lëndon nga sëmundja. Ai kajh dhe i kërkon sëmës lëng portokalli. Ema nuk ka gjë tjetër të jap vetë se ujë nga lumi. E djali i sëmur veç janë pa pushim. Dallë ndyshe e vogël. A mund të ma heqesh rubinin nga doreza shpatësime dhe t'ja dërgosh asaj gruaje? Unë jam ngjitur në këtë pjedestal dhe s'mund të lëviz, thot. Po mua po m'presin në Egjipt, thot dallë ndyshe e vogël. Miqtë mi po flutrojnë lart e poshtë Nilit dhe po bisedojnë me zambakët e ujit. Së shpeti ato do të shkojnë për të pushuar pranë varrit mbretit madh. Mbreti është i balsamosur dhe aromatizuar pranë arkivolit, mbështjellë me pëlhur të verdhë dhe në qafë mban një zinxhir me kurtë të shmuar. Dërsa duart e ti janë si gjethe të thata. Dallë ndyshe e vogël, a nuk rri dot me mua dhe një natë? I lut princi. Të lutem rri. Bëu lajmtarja ime. Djali është i hetër dhe mamaja është shumë i trishtuar. Ah, mua s'më pëlqej ndim të vegjël, u përgjigj dallë ndyshja. E verën e kaluar po rria pran lumit, ishin dy djemë të pasjellshëm, djemë të mullëxhiut. Ata më gjuanin gjithmonë me gur. Në fakt, asnjëherë nuk më goditën. Ne dallë ndyshet mund të flutrojmë shumë shpejt, dhe përveç kësaj unë vi nga një familje që njihet për shkatësi. Por gjithsesi, gjesti i tyre nuk tregonte asnjë shenjë respekti. Por princi i lumtur dukej aq i mërzitur, sa që dallë ndyshe si erdhi keq për te, edhe më në fund tha: "E po mirë, edhe pse këtu bën shumë ftohtë, do të rri me ty. Do të rrjedhë një natë dhe do të bëhem lajmtarja yte." "Shumë faleminderit dallë ndyshe e vogël," tha princi i gëzuar. Kështu dallë ndyshja mori një rubin të madh nga shpata e princit dhe flutroi me të nësjep miqatitë e qytetit. Kaloi mbi kullën e katedrales ku gjendeshin skulpturat e engjëve prej mermeri. Kaloi pranë pallatit ku kishte jetuar princi i lumtur dhe dëgjoi tingujt e muzikës. I rastisi të dëgjonte një çift të dashuruarësh në balkon tek bisedonin. "Sa të bukur që janë yjet," i thoshte djali vajzës. "Dhe sa e mrekullueshme është forca e dashurisë," vazhdonte ai. "Unë shpresoj të kem gati fustanin për në balo," ju përgjigj vajza. "Kam porositur endë se të më thurin lule pasionin në të. Pra ato gra duket se janë dembele." Dallë ndyshja vazhdoj fluturimin, kaloj pra në lumit në dritën e fenerve që vareshin në direkte anjeve. Kaloj mi lagjet varfara të qytetit, ku pa që i futët duke bërë pazar për njëri tjetrin, e duke peshuar parat në peshoret prej bakëri, dhe më në fund, erdi pranë shtëpisë e nësës varfër dhe pa përënda me kujdes. Djali po dridhe nga ethet i strukur shtratin e ti, kurse të më në kishtë zënë gjumi ashtu të lodhur nga puna. Zoku kurse u brënda dhomës dhe vendosi rubinin e madh pranë sendeve të punës të gruas mi tavolin. Pastaj fluturi mi shtratin e djali duke i bërë fresk në krahët e saj. "O, sa fresk të djali, më duket se po bohem më mirë," edhe u shyt në një gjumë të ëmbël. Më pas dallë ndyshja fluturi për tek princi i lumtur dhe i tregoi atij çfarë kishte bërë. "Është e çuditshme," tha zogu,
nuk po e ndjej ftohtin edhe pse moti është shumë i keq. Po, sepse ke ndihmuar dike, tha princi. Dhe dallndysha filloi të mendonte dhe kështu e zuri gjumi. Kur zbardhi dita, zogu fluturoi te lumi e bëri një banjë. O, sa gjë e veçantë, tha profesori i ornitologjisë, që po kalonte aty pari. Nuk kam parë kur një dallndyshë ndimër. Të nesërmen, profesori shkroi një artikull në gazetë për dallndyshën dhe të gjithë u habitën kur e lexuan. Sonte do iki në Egjipt, përsërisë dallndyshi emocionuar nga ideja, por përsëri nuk iku. Vizitoi monumentet publike, ul pranë kishës, kudo që shkonte, dëgjonte sorrat që komentonin. O, një e huaj shumë e veçantë. Kështu dallndyshja po e ndjente veten të veçantë dhe po i shijonte kjo gjë, edhe pse ditët ishin të ftohta. Kur hënë u ngrit, dallndyshja fluturoi te princi i lumtur. Po nisem për Egjipt, a ka ndonjë gjë që mund të bëj për ty atje? Dallndyshja e vogël, i tha princi, të përgjerohem rreth një natë vetme. E po mua më presin në Egjipt, u përgjigj dallndyshja. Nesër miqtë mi do të fluturojnë mbi ujvara. Hipopotamët flenë me zamakëve të ujit, dhe zoti Memnon është ulur në fronin prej graniti. A i vështron yjet gjatë gjithë natës, dhe kur shfaqet ylli i mëngjesit, a i përshpërit një thirrje lumturie dhe pastaj pushon. Në drek luanët e verdhë zbresin në breg të lumit për të shuar etjen. Sytë e tyre të gjelbër shndrisin sigur të çmuar, dhe hungërima e tyre është më e fortë se ajo e ujvarës. Dallndyshe e vogla dallndyshe, ja priti princi. Atje te qytetit unë shoh një djalë të ri, lartë në papafingun e shtëpisë të tij. Është shkruar me një tryezë mbushur me letra, dhe nëse të saj është një vazo me lule vjollca të fishkura. Flokët e tij janë ngjyrë kafe dhe të thara, buzët e tij të kuqe si sheg, dhe ka sy të mdhenj ëndrimtar. Ai po mundohet të mbaroj një dramë për drejtorin e teatrit, po tani po than nga të ftohtit dhe nuk mund të shkruaj më. Nuk ka zjarr në vatër, dhe uria e ka likështuar fort. Mirë, tha dallndyshja zemërmirë dhe ndroi mendje. Do të rrij me ty edhe një natë, e do t'i çoj edhe atij rubinin tjetër. Jo, fatkeqësisht nuk kam më rubin tani, tha princi. Vërtet më kanë mbetur. Ato janë të bërë me kurë të rallë zafiri, të cilët kanë ardhur nga India mira vite më parë. Hiqe një nga ato dhe çoja atij djaloshi, ta shkëmbejte kargjendari e të blej ushqim dhe druziare që të mbaroj dramën që po shkruan. O, i dashur princ, mund ta bëj këtë, tha dallndyshja dhe filloi të qante. Dallndyshja e vogël, bëj si të them, e urdhëroi princi. Atëherë dallndyshja hoqi syrin e princit dhe flutroi drejt papafingut të djaloshit, në çatinës së cilës ishte një vrim të vogël që ja mundsoi zogut të hynte me lehtësi. Djaloshi flinte me kokën e mbështetur mes duarve, kështu që nuk e dëgjoi fare lëvizjen e krave të zogut vogël. Dhe kur u zgjua gjeti zafirin që ndriste mrekullisht me zvjollcave të fishkura. Ah, sa mirë, me sa duket po fillojnë të më duan, me sa duket kjo dhuratë e çmuar më vjen nga ndonjë adhurues sekret. Me këto nuk mund ta përfundoj dramën time, tha i gëzuar. Ditën tjetër, dallndyshja fluturoi drejt portit, zuri vend në drekun anijes dhe pa marinarët që lëshonin arkat e mëdha nga letarët. Po shkoj në Egjipt, thirri dallndyshja i gëzuar. Po as kusht nuk e vari. Pastaj erdhi nata, doli hëna, dhe zogu fluturoi për tek princi i lumtur. Tani kam ardhur të them lan të mirë, i tha zogu princit. Të lutem, dallndyshe vogël, rri me mua edhe një natë. Po është dimër, u përgjigj zogu. Të shpejt do të zbardh bora këtu. Në Egjipt dielli ngroh palmat dhe krokodilët shtrihen ngeshëm në baltën e grotë. Shokët e mi po ndërtojnë fole në tempullin e palbekut, dhe plumbët e bardh po i shohin ato e po kujisin me njëri tjetrin. I dashur princ, më duhet të iki, por s'do të harroj kurrë dhe pranverën tjetër do të sjell dy kurrë të çmuar të bukur që ti të zëvendësosh atë që hoqe. Rubini do të jetë më i kuq se kuqja e trëndafilit dhe zafiri do të jetë si bluja e detit. Por princi vështoi. Tek sheshi atje poshtë gjendet shitësia e vogël e shkrepseve. Vajzës së vogël i kanërën shkrepset në ujë, dhe jati ka për të rrahur keq nëse ajo nuk çon asnjë para në shtëpi. Vajza po qan, ajo nuk ka as këpuc, as çorapën këmbë në mes të këtij ftohti. Hiq masyrin tjetër dhe çoje vajzës e shpëtoi atë. Dallndyshja e lodhur ju përgjigj. Do të rrim me ty edhe një natë, por syrin tjetër nuk mund të ta heq, do të mbetesh i verbër. Dallndyshja bëj si them, tha princi. Atëherë dallndyshja ia hoqi syrin tjetër princit dhe fluturoi me shpejtësi poshtë.
ju afrua shitësës shkrepseve dhe ja lagurin e shkuar në plëmbën e dorës e saj të vogël. O, sa guri bukur, tha vajza dhe vepoj për në shtëpijen në shkuar. Pëste delmyshe erdi të princi për sëri dhe i tha, tani që mbeti i verëbër, unë do të riktu për gjithmonë me ty. Jo, delmyshe ja këtu princi, ti duhet shkosh në Egjipt. Do të ri me ty për gjithmonë, tha delmyshe, dhe zuri gjumi në këmbët e princit. Gjatë gjithë ditës tjetër, delmyshe zuri thënë në shpatullën e princit, dhe i tregoj atij çdo gjë që kishte parë në vendet të ndryshme ku kishte fluturuar. Zogu i vogël i tregoi princit për flamingot e kuq që radhiteshin në brigjet e Nilit me peshqit të artë në sqep. I tregoi për sfinksin të vjetër sa vetë bota, që jetonte në shkretir dhe që njihte të gjithë tregtarët që ecnin dal nga dal në treg randeveve dhe mbanë rruazën në ngjyrë të artë në duar. Ëndysha gjithashtu i tregoi princit për mbretin e maleve, i cili ishte i zi sinata. I tregoj gjithashtu për gjarprin e madh të gjelbër që flin të i qetë pranë palmave, dhe për gjurqët që lëndronin mbi gjethet të mdhatë zambakëve miliqen, dhe që ishin gjithë një në luftë me fluturat. Atëherë, pas gjithë këtyre rëfimeve, princi lumë të rfoli, dhe ndyshe e dashur, me tregove gjërat të mrekullueshme, por më të rëndësishme si gjitha ata janë vuajtet e burrave dhe grave që shoh. Nuk ka gjë më të keqe se varfëria, fluturomi që të jetin tim zogi mirë dhe më thuaj se çfarë shaj atje. Atëherë dallndyshe fluturoi mi qytet dhe pa të pasurit që gëzonin në shtëpitë e tyre luksoze, ndërsa lypsi të ulur tek portat e tyre. Ai fluturoi mi rrugët e errta dhe pa fytyrat e zbardhura të fëmijëve që gati po tisnin urie. Nën harkun e urës pak më tej, pa dy djemtë të shtënguar fort njëri tjetrin për të ngrohur. O, sa më ka marrë urie, ata njëri nga djemtë duke u dritur nga të ftohtit. Ikni, largoni që aty, i bërtiti roja e portës dhe fëmijët u larguan duke u ëndër në përshi. Pastaj zoku fluturoi dhe shkoi i tregoi princit çfarë kishte parë. Unë jam i mburuar me arë, ma hiq fletë pas flete dhe jepu atë gjithë të varfërve të mi. Të gjallët gjithmonë mendojnë se ari i bën ato të lumtur. E kështu ndodhi, dallëndyshe ja hoqi princit fletë pas flete gjithë arin, derisa ai u bën ngjyrë gri. Çdo fletë ari nga trupi i princit u dha të varfërve të qytetit, dhe faqet e fëmijëve filluan u bën më të kuqe. Luanin e qeshnin në rrugë duke gëzuar. Unë i kemi ushim të mjaftoshëm tani. Pastaj në qytet erdhi bora dhe ngrica. U rrugët ndrisnin si kur ishin bërë për argjendi. Hej, të kristalt akulli vareshin anat qative të shëpive. Njerëzit ishin veshur me gëzof, dhe fëmijët e vegjël bënin patinazh me akull të gëzuar. Dallëndyshe e vogël kishte gjithnjë më shumë ftohtë, por nuk largohej nga princi sepse e donte atë pamas. Blitë në jëthëri me buke jashtë derës furtarit, kur furtari nuk e shite, dhe përpiqej i të mbanë të vetën grot duke rahur fort të krahët e vegjel. Por, në fund, ajo e kuptoj se do vdiste. I kështë mbetur fare pak fuqi, vetëm sa për të fluturuar edhe njëherë pranë princit. Lam të mirë, princi dashur. A mund të taputh pak dorën, mërmëriti ajo. Oh, dallëndyshe e vogël, jam shumë i lumtur që më në fund po ikën në Egjipt. Këndej një këtu shumë gjatë, por të paktën më puth në buzë sepse unë të dua. Nuk po shkoj në Egjipt, tha dallëndyshja. Po shkoj në shtëpinë e vdekjes. Vdekja është motra e gjumit, apo jo? Tha zogu, dhe puthi princin e lumtur në buzë dhe ra e vdekur në këmbët e princit. Në atë qast një e qarë unë dje brënda statujës, si kur ishte thyër diqka. Zemra e princit lumtur ishte ndarë me dysh. Ishte me të vërtet një ftohtë acar. Ditën tjetër në mëngjes, kryetari i bashkisë së qytetit po ecte në përshesh me këshilltarët e vet. Kur kaluan pranë vendit ku gjendej statuja e princit, ai tha: "O bobo, sa i shëmtuar që u duk ka princi." "Po me të vërtet shumë i shkatruar duket," tha këshilltari kryetarit, i cili si gjithmonë ishte dakord me kryetarin. "Në fakt duket si lyps." Rubini i paskarën nga shpata, sytë nuk i ka fare, edhe ari është dukur plotësisht. Kretë si lypsë, miratoj këshiltari. Paska dhe një zokë të vogël të ngordhur të këmbët e ti, vazhdoj kryetari bashkisë. Duhet të vendosim me kushtetut që sojt nuk lejon të ngordhin këto, edhe punojnë që i ti majtë shënim. Pas kësaj, statuja që dire atëherë kishtë qëndruar madhështore në mes të qytetit, u hoqë, u shkri, dhe kryetari bëri një mbledhje për të vendosur se çfarë do të bëjmë me të. Në fund të mbledhjes u vendos, deklaroi kryetari, do bëjmë një statuë tjetër, po kësaj herë do jetë imja.
Jo, e imja, thërrisnin nga të gjitha anët. Edhe herën e fundit që unë kalova andaj po grindeshin akoma. Sa e çuditshme, tha një punëtor te fonderia. Kjo zemër e thyer nuk shkrihet në furrë. Ta hedhëm, dhe punëtorët e hodhën zemrën e princit në koshin, ku ndodhej dallëndyshja e vdekur. Më çoni te vendi më i rëndësishëm në qytet, i tha zoti engjëjve, dhe të gjithë e quhen tek zemra prej plumbi dhe tek dallëndyshja. Dhe zoti u përgjigj, pas keni ditur të zgjidhni. Në kopshtin tim të parajsës, ky zog i vogël do të këndoj për jetë, edhe në qytetin tim prej ari, princi lumtur do madhuroj mua.